Që jemi vonu për shkak të kushteve atmosferike dhe senjalistika dhe shenzimi ka qenë problem me u implementu, andaj kjo është edhe realisht arsyeja pse sot e kemi bërë hapjen. Sot e kemi hapur rrugën George Bush, por rruga George Bush është hapur për çasje vetëm për autobus, për taksi dhe për vetura emergjente, në këtë rast për policinë, zjarfiksit edhe autoambulanca. Ashtu që mundeni me pa prej terenit, rruga George Bush pra është hapur tash me dy kursi, të cilat janë kursi për kufizuese, me shkuarje edhe me ardhje. Në të njëjtën kohë në rrugën George Bush i kemi mundësu parkingun në toksor me pas edhe një qasje. Sinjalistika shenzimi ka përfundu, që është e vërteta sot po presim edhe dikur në orët e vona me bo një shenzim me përkufizim të shpejtësis 20 km në orë në për rrugë, pra në asfalt, me qëllim që sa ma shumë me pas sinjalistik shenzim për arsye se edhim që është një projekt pak i veçantë, ma ndryshe për krye qytetin. Qytetarët të cilët me vetura private i qasën rrugës George Bush do të kenë gjoba, gjobat parashien me qenë deri në vlerën 500 euro, në të njëjtën kohë parashiet me pas edhe konfiskim të patent shoferit. Edhe drejtoria inspekcionit është duke e bërë punën e vetë dhe janë në teren. Deri më tani gjithçka është në kontrol, është duke u menaxhu super mirë. Kemi pas 4 raste, deri tash kur po folim na, domun para 5 minutave, për arsye se kemi bërë disa grupe ku po raportohet kohë pas kohë, pra çdo 30 minuta e kemi një raportim prej terenit. Raportimi i fundit thotë që deri më tani kemi pas 4 ose 5 raste të qytetarëve, të cilët me kjere private janë qasë në rrugë, nuk kanë marrë gjoba, për arsye se policia e Kosovës sot ka vendosë vetëm realisht ata me i vedisu edhe me i jep informata.